Darka e madhe takohen familja e Luizit dhe Kiarës. Marrëdhënia e Luizit dhe Kiarës ka qenë në diskutime dhe pas mbarimit të Big Brother ndonse kishte polemika se ata nuk ishin çift real. Natën e mbrëmshme të dy familjet kanë darkuar së bashku dhe i lumtur për këtë ka qenë dhe Luizi, pasi e ka shprehur në rrjetet e tij sociale. Falenderoj Zotin për bukën, familjen dhe dashurinë mes nesh, shkruan Luizi, teksa ka postuar foton, dhe duken më mirë se sa kur më parë.